Sekretaria amerikane e shtetit Hillary Clinton ndodhet në Kosovë, një ndër ndalesat e turneut në disa vende të Ballkanit Perëndimor, që synon nxitjen e reformave ekonomike dhe demokratike në këtë rajon. Në aeroportin e Prishtinës mbrëmjen e së martës, shefja e diplomacisë amerikane u prit nga presidenti Atifete Yahyaga dhe përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Samuel Zhbogar. Clinton do të takohet gjatë ditës së sotme me presidenten Atifete Yahyaga, kryeministrin Hashim Thaçi dhe me përfaqësuesit e serbëve të Kosovës, ndërsa pritet një konferencë për shtyp me kreun e qeverisë. Sekretaria amerikane e shtetit Clinton po shoqërohet në këtë vizit nga shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton. Vizita e tyre synon të nxisë Serbinë dhe Kosovën që të zbatojnë marrëveshjet e arritura në bisedimet e deritanishme në Bruksel, të çojnë përpara bisedimet dhe të hedhin hapa konkret që do të ndihmonin progresin e tyre drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Gjatë qëndrimit në Beograd përpara mbërritjes në Kosovë, sekretaria amerikane e shtetit Clinton tha se për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kosova është shteti i pavarur dhe se kufit e Europës nuk do të ndryshojnë. Kosovo is an independent nation. The boundaries of Europe will not change. Ka shumë gjëra të cilat mund të arrihen mes Kosovës dhe Serbisë nëse ato punojnë së bashku për të mirën e qytetarëve të të dyja vendeve, tha sekretaria Clinton. Ajo përkrau dialogun Beograd-Prishtinë duke theksuar se kjo gjë nuk nënkupton se Serbia duhet të njohë pavarësinë e Kosovës. Regarding the direct dialogue between Serbia and Kosovo. Këto bisedime nuk kërkojnë nga Serbia që të njohë pavarësinë. Ne kuptojmë problemet politike, megjithatë bisedimet kërkojnë nga të dyja qeveritë që ato të ecin përpara me marrëveshje praktike, që ndihmojnë çdo ditë për sigurinë dhe interesat ekonomike e qytetarëve të Serbisë dhe Kosovës, deklaroi Clinton. Ndërsa shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Catherine Ashton, tha se ardhmja e Serbisë është në Bashkimin Evropian dhe se dialogu me Prishtinën është në të mirën e të dyja palëve. Vizita e sekretares Clinton vlerësohet me rëndësi për Kosovën duke pasur parasysh rolin e qeverisë amerikane, por dhe rolin e saj personal në proceset politike në Kosovë.